Gjermania nuk e shikon si pengesë, por e konsideron premtues angazhimin e Francës për të modernizuar procesin e antarësimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Pas vizitës në Tiranë dhe Shkup, ministra e Shtetit për Evropën dhe Klimën, Ana Luhrmann, shprehet optimiste për hapjen e negociatave, duke vënë theksin tek vijimi i reformave. Franca ka dërguar një sinjal shumë të qartë me programin e presidencës së Këshillit të BE-s, ku perspektiva e antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor ka marrë rëndësi qendrore. Presidenti Macron e ka theksuar se ka një perspektivë antarësimi. Sinjalet nga Parisi janë shumë inkurajuese. Është shumë e rëndësishme që ne si Bashkim Evropian të mbajmë premtimin ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ne po bëjmë maksimumin për të mënjanuar pengesat e fundit. Jam shumë e sigurt se së shpejti do të kemi përparime. Ministra e Gjermane përsëriti edhe një herë se bashkëpunimi në rajon orientohet fuqishëm nga perspektiva evropiane dhe rrjedhimisht ai duhet të jetë gjithëpërfshirës. E kuptoj se ekziston një dëshirë e madhe për të bashkëpunuar në rajon. Në të njëjtën kohë, iniciativat që duan të forcojnë bashkëpunimin në rajonal duhet të jenë vërtet gjithëpërfshirëse, që do thotë se duhet të përfshihen edhe vende si Kosova. Dhe kjo është thelbësore për ne, dhe instrumentet e procesit të Berlinit janë shumë të përshtatshme për këtë. Në Sofi është arritur një marrëveshje për një treg të përbashkët rajonal, dhe kjo marrëveshje tani më në fund duhet të zbatohet. Diplomatia e lartë gjithashtu theksoi se Ballkani Perëndimor ka mbështetjen e fortë të bllokut, sa i takon sulmeve hibride që vijnë kryesisht nga Rusia.